Unë i kam bredur kampet e përqëndrimit, unë kam qënë spaq, që fëmi i vogël, unë kam qënë në Qafbari, unë kam qënë në Burrel, dhe ju keni që aji nuk është ka djemë të këshit pësës, pavarësisht që opozita mund mërzitit, që është Zoti Koçi. Dhe nuk e kam parë babën tim në moshën bebe 3 vjeç në kampin e përqëndrimit spaqit. Dhe kjo më ka bërë që të filloj nga ana emocionalet merem dhe ma u zhvicin. Po si mundet Partia Socialiste mbas 30 vjetësh? Ja thash një kolegu këtu në mënyrë në nëzë këshil misore. Në këto temat, pak të nëheshtni, ose mos flisni. E dini ju që asë një pushtuas në Shqipëri nuk nërtoj kampe përqëndrimit këto për masa. E dini ju që komin shqiptar nuk e izoloj asë kush në këto për masa. E dini që kjo nuk është konflikt partjak, asë folklorik. Kjo është fatkesia një kombi të vogël, një kombi shumë të vogël, që morë një teori, një doktrinë që vinte nga Gjermania dhe u përpilua nga Lenini, nga Trotski, nga Stalini, nga kriminalet më të mëdhejt botës, që vranë miliona e miliona njerëz, ja solën një popullit vogël. Dhe ju flisni sot, sekretarët e Rinis guxojnë sot flasin për ndjekurit e spaqit, të flasin sot për Gjelal Koprenckën, të flasin sot për Tom Dojën që i nxorën syt dhe eksperimentuan, të flasin sot për nënat që ngjisin malorin e spaqit, ku dhe unë si bebe ndiqesha me ata. Ju guxoni sot flisni, po ju do të heshtni sot 1 milion vjet. Çfarë i keni bërë ju këtij kombi? Dhe më jepni 5 minuta të flas për 5000 vujtje, për 500000 vujtje për të kombin shqiptar, për qafën e barit,